Uji është jeta vetë, është fillimi i gjithçkaje, aty ku lind jeta, aty ku fillon frymëmarrja e parë e planetit tonë. Prandaj, nuk është çudi që shumë prindër kërkojnë t'i japin fëmijës së tyre një emër që lidhet me ujin, me detin, me valët dhe me qetësinë që ato përcjellin. Një emër që të ketë në vetvete pastërti, butësi, por edhe forcë. Si deti, që mund të jetë i qetë dhe i stuhishëm në të njëjtën kohë. Sot do të zbulojmë emrat më të bukur, më domethënës dhe më poetik që lidhen me ujin dhe detin, për vajza dhe për djem. Emra që vijnë nga kultura të ndryshme të botës, por që tingullojnë bukur edhe në gjuhën shqipe. Si fillim, do zbulojmë emrat për vajza që lidhen me ujin dhe detin, dhe më pas emrat për djem. Emri i parë, Marina, një nga emrat më të njohur dhe më elegant që lidhet me detin. Fjalë për fjalë do të thotë e detit ose nga deti. Marina vjen nga latinishtja marinus, që do të thotë detar. Është emër që gjendet në shumë vende, nga Spanja te Rusia, nga Italia te Shqipëria, dhe gjithmonë mbart një ndjesi qetësie dhe elegance. Emri i dytë, Nerida. Ky është një emër me origjinë greke, që do të thotë nimfë e detit. Në mitologjinë greke, Neridat ishin vajza të bukura të Poseidonit që jetonin në det, duke ndihmuar marinarët dhe peshkatarët. Nerida është një emër i rrallë, plot magji dhe ndjesi mistike. Emri i tretë, Talasa, një tjetër emër që vjen nga mitologjia greke dhe do të thotë det. Në legjenda, Talasa ishte perëndesha e detit, simboli i jetës dhe pjellorisë. Ky emër përshtatet mrekullisht për vajza që prindërit duan t'i lidhen me forcat e natyrore. Emri i katërt, Moana, një emër që mori famë nga filmi i njohur i Disney, që do të thotë oqean ose det i madh. Moana përfaqëson guximin, eksplorimin dhe lidhjen shpirtërore me natyrën. Një emër i butë në tingull, por me kuptim të thellë. Emri i pestë, Mare, një emër i shkurtër, i thjeshtë dhe shumë elegant. Në shumë gjuhë evropiane, mare do të thotë det. Është një zgjedhje perfekte për prindërit që kërkojnë një emër të ndritshëm, minimal dhe të lehtë për t'u shqiptuar. Emri i gjashtë, Sirena, frymëzuar nga krijesat mitike që këndonin në brigjet e detit, në shumë kultura, sirenat janë simboli i bukurisë, misterit dhe këngës që tërheq. Një emër që i jep vajzës një ndjesi magjie dhe origjinaliteti. Emri 7. Daria. Një emër që në disa variante lidhet me detin. Në persishten e lashtë dhe në latinisht lidhet me kuptimin detar apo e detit. Një emër i njohur në shumë vende, i butë dhe me tingull melodik. Emri 8. Aqua. Nga fjala latine për ujë, është modern, i pazakontë dhe i përshtatshëm për prindërit që kërkojnë diçka unike dhe ndërkombëtare. Ka një ndjesi të pastër, të qetë dhe shumë simbolike. Emri 9. Naja. Në disa gjuhë të botës do të thotë nimfë e ujit ose ajo që rrjedh si lumi. Një emër delikat me një muzikë shumë të ëmbël në shqiptim. Emri 10. Mira. Në disa gjuhë sllave, Mira do të thotë paqe, por mund të lidhet dhe me detin apo oqeanin e qetë. Një emër i butë, i dashur dhe shumë i përhapur edhe në Shqipëri. Emra për djem që lidhen me ujin dhe detin. Dylan, me origjinë nga uellsishtja, Dylan do të thotë bir i detit. Në legjendat e Uellsit, Dylan ishte një djalë që lindi në det dhe u bashkua me valët që në lindje. Është një emër shumë popullor në botë dhe i përshtatshëm për prindërit që kërkojnë një tingull të fortë, por kuptim të thellë. Emri i dytë, Kai. Në shumë gjuhë, Kai lidhet me ujin. Në japonisht do të thotë rrjedh, ndërsa në gjermanisht mund të nënkuptojë kujdestar. Një emër i shkurtër, modern dhe universal. Emri i tretë, Morgan, nga uellsishtja që do të thotë i lindur nga deti, një emër që përdoret për djem dhe vajza, por më shpesh për djem. Ka një tingull fisnik dhe një histori të gjatë mitologjike. Emri 4. Denis, në turqisht do të thotë det. Një emër që po fiton shumë popularitet edhe jashtë Turqisë, sepse tingëllon bukur dhe ka kuptim të qartë. Një zgjedhje që lidhet drejtpërdrejt me natyrën dhe qetësinë e valëve. Emri 5. Marin. Nga latinishtja marinus, i detit. Në shumë vende evropiane përdoret si emër mashkullor. Është klasik, i qetë dhe një ndjesi të thellë lidhje me elementin e ujit. Emri 6. Caspian. Frymëzuar nga deti Kaspik, një nga pellgjet ujore më të mëdha në botë, Caspian është një version më i shkurtër që po bëhet shumë i popullarizuar në vendet anglishtfolëse. Një emër që përcjell aventurë, gjeografi dhe fisnikëri. Emri 7. River. Në anglisht do të thotë lum. Një emër që është bërë shumë popullor viteve të fundit falë lidhjes me natyrën dhe qetësinë që përfaqëson. Një zgjedhje moderne, poetike dhe e fortë njëkohësisht. Emri 8. Ocean. Një emër që në shumë vende përdoret si simbol i pavarësisë dhe thellësisë shpirtërore. Ocean është një zgjedhje që tingëllon si deklaratë dashurie për natyrën dhe për qetësinë. Emri 9. Brook, nga anglishtja e vjetër që do të thotë përrua. Një emër që përçon butësi dhe freski, si ujë që rrjedh. Emri 10. Adrian. Ky emër ka rrënjë latine dhe lidhet me qytetin Adria, pranë detit Adriatik. Në origjinë, Adrianus do të thotë njeri i Adriatikut, një emër klasik i njohur në të gjithë botën dhe me një lidhje të thellë historike me ujin dhe me Shqipërinë. Pse emrat që lidhen me ujin janë kaq të veçantë? Uji është simbol i pastërtisë, jetës, ndryshimit dhe harmonisë. Në shumë kultura, uji përfaqëson shpirtin, rilindjen dhe fuqinë për t'u përshtatur, sepse uji merr formën e çdo ene ku futet, por mbetet po ai. Një fëmijë me emër që lidhet me ujin shpesh shihet si i qetë, i butë në shpirt, por me një forcë të brendshme të jashtëzakonshme. Për prindërit që kërkojnë një emër me kuptim, me thellësi dhe me një lidhje të fortë me natyrën, kjo kategori është një thesar. Disa këshilla për prindërit që zgjedhin emra me kuptim natyror. E para, mos u shqetësoni për origjinën, por për tingullin dhe kuptimin. Një emër i bukur është ai që ndjehet mirë kur e shqipton dhe që përshtatet me kulturën tuaj. 2. Mendoni për domethënien afatgjatë. Një emër që lidhet me ujin i mëson fëmijës fleksibilitet, qetësi dhe durim. 3. Zgjidhni diçka që e ndjeni. Uji është universal dhe çdo emër që lidhet me të sjell qetësi dhe forcë në jetë. Në fund të ditës, emri është dhurata e parë që i bën fëmijës. Dhe kur kjo dhuratë mbart në vete elementin e ujit, atë që i jep jetë çdo gjallese, ajo kthehet në një simbol dashurie të përjetshme. Emrat që lidhen me ujin nuk janë vetëm fjalë të bukura, janë një kujtesë që jeta duhet të rrjedhë, të përshtatet, të shërojë, ashtu si uji që gjen gjithmonë rrugën e tij drejt detit. Nëse ju pëlqejnë videot tona, ju ftojmë të na bëni like, comment, share dhe subscribe. Faleminderit që na ndiqni.